i ka qujt rastar, i ka qujt bashkëpunoni me sërb, po është i njëjtë krim 20 që sot paguën edhe 3 fishin aty në çka kanë paguar më herët. Domethënë deri tash Kosova ka paguar për sërb 83 milion euro energji, ndërsa marrveshja nëse heri me këshir në Bashkimin Evropian që është kanë postu me 19 tetor 2022 është thënë që arritje marrveshje mes Kosovës, mes Kosit dhe Elektroserverit e duhet të implementohet. Dersa deri më tash nuk është implementu, ajo ende flitet, gjithë tregon që është flit ende për çat marrveshje. Po shkon ne po flasim për marrveshje kot çato veç po sillen të njëjtat, dhe asgjë po implementohet. Fishë marrveshje do të mënisë me implementu. Po kret kjo mjegull që është bëhë puna asociacione, sepse kryeministri Kurti nuk din si mja shpjegu votuzve të vetë se zajednicën e ka kriju. Dhe për te zajednicës. A mund të shpëtoj krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe kryeministri Albin Kurti? Po ajo marrveshja e orit, si që keni pa, ajo shkruan që është për te asociacionit. Me atë marrveshje unë dakordu, ai ka thënë nuk po nënshkruan vëqiqje se për mua është e pranueshme. Marrveshja është shumë mirë e cekne, domethënë të njëni shtatë shkruan vetëm menaxhim. Ndërsa të njëni 10 shkruan të implementohen marrveshjet e vitit 2013. Që vjen që është për te asociacionit. Jo asociacionit të gjitha dëgjokatës kushtetuse, e cili është bërë në vitin 2013. Në tjetër, zonë Krasniqi, pra, kemi qenë dëshmitar, e kemi dëgjuar një audio në qizim që është bërë publik në media, ku shefja grupit parlamentar, televizijës dhe vendosje, dëgjohet duke biseduar me Slavko Semicin, e ku flitet që e njëjtë apo ka biseduar edhe Milan Radojçiçin. Por që dy ditë ishte temë në Kosovë, më pas ngjarjet në Kovendin e Fafurme e zhvendosin vëmendjen nga ai audio në qizim. A mendoni se u harrua dhe u te kalua ajo që ndodhi? Ajo nuk harrohet asnjëherë, sepse kanë qenë po këta të njëjtit njerëz që nëse dikon e ka një të fort vetëm një fjalë, serbi kanë thënë trastarje me Serbinë. Tërsa ne e pam, domethënë shefin e grupit parlamentar televizisë dhe vendosja, ajo nuk fol vet pa u dakordu me kryeministrin, ato fjalë janë edhe të kryeministrit, u dakordu me një terrorist që cilën e ka shpall. Ndërsa ju e pat edhe dhunën e kuvend, që ka qenë një imazh shumë i keq për Kosovën, ku kemi qenë në gjitha ballinat e televizioneve ndërkombëtare, ka qenë shqetësuese për neve si parti, kemi dënuar atë dhunë, dhe ajo ka qenë për shkak më harru përgjimet, çka ka ndodhë, më thonë, lidi me shefin e grupit parlamentar. Mirë po, mendoj se gjithë qytetar ato do të mamë men, për arsye se ato përveç që është folë për plot gjëra, o folë edhe për veterant e UÇK-s, të cilët kanë luftu për këtë vend, o folë për fëtyra tjera politike, dhe më thonë, ka qenë shumë shqetësuese. Po, mendoni që nuk është harruar, pavarësisht jo, nuk e besoj që qytetarët e Republikës Kosovës do të harrojnë atë tre pjesën e ngjizimit që është postu. Por që zyrtarët e deputatë e LDK-s në fakt nuk e përfshin në atë ngjarje më pas në kuvent? Jo. A në përleshje? Jo. Ajo ju e pat profesor, më thanë, zavesë kryeministrin Bislimi, si që reagoj, më thanë, e pat dhunën e ti kur është në pushtet se qka bënë, ajo ka qenë shqetësuese, sepse dhe më herët ju e keni pa kur është gjujtë kryeministri Mustafa, po ministra tjerë ka nejtë ullën. Më thanë, ajo ka qenë se e planifikume, se u qunë kritë kabinetit qeveritar, më mirë me opozitën. Më gjithë atë fotografit e Bislimit, a ka shumë duke e gjuajtor. U rikthyen sot. Dhe që është zavens kryeministër, Besnik Bislimi është edhe një profesor. Më thonë, tash ata familjarë që i kanë studentat, që a jemë sënë, qka ka paja dit? Si unë dhja ja dit? Me gjithë dikën me shishë, një zavens kryeministër, profesor është vepër e randë. Ndo shta, zote Bislimi, sigurisht që ka një morë,